Ju përshëndes dhe njërë tjetër nga studio emisionit Box to Box. Çdo iniciativë ligjore në fakt që ndërmerret, qoftë në nivel qendror, por edhe lokal, duhet të kalojë në një proces konsultimi, le të themi, përpara se të miratohet me aktorë që është e nevojshme të përfshihen pra në këtë proces, siç mund të jetë media, siç mund të jenë bizneset, por edhe ekspertët. Ne për këtë do të flasim sot se sa transparencë së paku kanë 10 bashki, për të cilat është kryer një studim për të kuptuar se sa e respektojnë le themi, apo se sa i përmbushin detyrimet që vinë në zbatim të ligjit për konsultimin publik. Kam kënaqësinë që të kem në studio zonjën Esmeralda Hoxha, koordinatore e rjetit përballja e ofertave politike. Përshëndetje dhe mirëseerdhët. Përshëndetje, faleminderit. Ju kërkoj edhe ndjes për zërin, por janë gjëra normale që ndodhin gjatë kësaj periude. Zonja Hoxha, dy o ty pyes pak mbi studimin që keni realizuar, sa i takon, le themi, transparencës së bashkive mbi proceset apo nismat ligjore që ndërmarin. Sigurisht, është detyrim që ato t'i nështrohen çdo iniciativë, çdo nismë ligjore, duhet t'i nështrohet një procesi konsultativ me grupet e interesit, që në një farë mënyre i paraprin edhe ky shërben edhe për të marrë pse jo opinione, këndvështrime, qasje të tjera mbi këtë iniciativë. Ju keni bërë një vlerësim në 10 bashki të vendit, përfshirë edhe bashkitë mëdha si që janë Tirana, Elbasani, Durrësi dhe Vlora, për të parë se sa e respektojnë atë këtë detyrim ligjor përpara se të miratojnë një ligj apo një projekt vendim. Qëfar ka rezultuar nga ky studim dhe qëfar të dhënash dëshmon në raporti i hartuar? Faleminderit shumë dhe njëherë për hapësirat. Para se dalim të dhënat, ne kemi filluar studimin individual në 10 bashki, si që e përmëndët, Kukës, Pukva, Ujdejës, Shkodër, Tiran, Elbasan, Vlor, Korç, Fier, uroj shumë që mos kemë arruar një bashki tjetër. Tiranën e përmendëm. Tiranën dhe Durrësin. Ideja ishte që ne të bënim një monitorim të hollësishëm, e filluam që në prill të këtij viti, se sa secila prej këtyre bashkive që janë nën monitorimin e rjetit POP përballë ofertave politike, për punën që ata kryejnë në adresimin e prioriteteve të qytetarëve sipas një kontratë sociale që ne kemi nënshkruar vjet në zgjedhjet vendore. Dhe dolëm me 10 raporte individuale në fakt. Për se cilën nga bashkitë? Pra ne kemi me gjetjet për se cilën nga bashkive, kemi me anën e ndihmës së organizatave, partnere me cilat ne punojmë si Qendra Aleanca Gjinore për Zhvillim, dhe ekspertëve ligjor, por edhe të pushtetit vendor, dolëm me 10 raporte individuale të cilat për të arritur në finalizimin e tyre ka qenë një punë relativisht e madhe, sepse ideja ishte që e para të merrim informacion nga vetë logaridhënësit, pra nga përfaqësuesit e pushtetit vendor të bashkisë, nëpërmjet intervistave të thelluara, se sa ata e njohin dhe e zbatojnë ligjin për konsultimin publik, antarë të këshillave bashkiak, grupe të interesit, që ofshin këto qytetar aktiv në secilën prej bashkive, që ofshin këto biznese që i përmendët më përpara, apo të organizata shoqërisë civile. Por edhe duke e faktuar, pra kjo shërben edhe për të faktuar ato që mund deklarojnë. Sepse ne paralelizojmë në mënyrë absolute. Një bashki, sepse mund pretendojnë që i ushtrojnë gjitha dhe... Kjo ishte një prej... Nuk kanë rëndësi në këto drejtim, por mbledhja e ka i shumë të dhënave, përmes disa... Ne kemi përdorë disa mjete. Pra, përveç këtyre intervistave që bëmë ne, ne kemi koshu të gjatë, minimalisht që nga 2019, apo letë rrimë në zgjedhje dhe fundi, që nga 2023, që ne monitorojmë punën e bashkive, monitorojmë faqet e tyre të interneti, që në fakt janë porta kryesore, ku duhet të trokasësh në fillim për të marrë informacion, dhe bëmë edhe një kërkesë për informacion në mënyrë zyrtare bazuar në ligjin për drejtën e informimit. Pra, gjithë informacionin na ka ardhur nga të dy palët. Gjithashtu online ftuam qytetarët e secilës prej këtyre bashkive që të na informonin, na njoftonin se sa ata merrin informacion në kohë apo s'merrin informacion nga bashkitë ku jetojnë, sa i përket konsultimeve publike. Çfarë ka rezultuar? Çfarë ka rezultuar? Kemi faqe interneti, të cilat janë faqe interneti, por nuk janë ashtu siç ligji për konsultimin publik parashikon. Pra, nëse flasim për regjistrin elektronik, kemi bashki të cilat absolutisht i kanë regjistrat elektronik si nën seksionet të tyre,
por kemi bashki të cilat pa çka që e kanë këtë regjistër elektronik, nuk publikojnë në nuk e projekt aktet. Nëse marim, po marim dy bashki, është se bashkiti ka marrë me emër sepse nuk i mbajmë mund tamam. Pra nëse marim bashkin Puk apo bashkin Korç, kemi që për 2023-2024 kanë publikuar vetëm 5 vendimakte, që do të projektakte ndjes, që do të thotë konsultime publike janë bërë më shumë. Ajo që farë vumë rejë është gjithashtu që në pjesën më të madhe të bashkive, këto projektakte ose të publikuara nuk e kanë dokumentacionin mbështetës nga mbrapa, që edhe ky, si pas ligjit, duhet të jeti publikuar. Ajo çfarë doli në pa nga gjithë ky ulumtim që ne bëm, ishte që përveç Bashkisë Tiranë, që e ka një regjistër elektronik të vetin, pra të bashkisë, të gjitha bashkitë e tjera përdorin regjistrat elektronik të cilët janë të Këshillit Bashkiak. Pra vetëm Bashkinë Tiranë kemi që ka një regjistër të brendshëm, ndërsa të tjerët i referohen regjistrat e projektakteve, kjo arsi informacion pas kërkesave që ne ua kemi dërguar. Çfarë vure tjetër ishte mungesa e koordinatorit të njoftimit dhe konsultimit publik. Kemi bashki të cilat nuk e kanë një koordinator të tillë, ose kemi bashki të tjera të cilët kanë koordinator për informimin publik, i cili mbulon edhe konsultimin publik. Funksionet të tjera. Ndërkohë që nga bashkitë që ne monitorojmë, jemi në 10 bashki me organizatat tona partnere. Ka një arsye pse janë përzgjedhur për të bërë një ndryshje? Pse janë përzgjedhur këto bashki? Po. Rrjeti po përballë ofertave politike është një rrjet informal. Ne jemi 10 organizata shoqërisë civile që punojmë në qytetet tona dhe bashkëpunojmë që në 2013-ën. Dhe të gjitha organizata që ne punojmë janë pikërisht në këto bashki, pra operojnë punën e tyre prej shumë vitesh, 20 vite e sipër në këto bashki për angazhimin qytetar, për të drejtat e grave dhe vajzave, apo edhe për angazhimin e të rinjve në vendimarrje. Kjo është arsyeja, nuk ka një specifik, po ne këtu operojmë momentalisht me shpresën për të zgjeruar pak më shumë. E kuptoj. Pra ju rënditët disa nga problematika, pra sa i takon faktit që nuk pasurohen të gjitha projekt aktet që ndërmeren nga bashkia, në si në rastin e Pukës, ku janë vetëm 5 projekte akte, kur ndërkohë ne dim që numri i vendimarrjeve mund të ketë qenë edhe më i lartë. Ka një mos ajornim, le themi, të faqes së internetit të këtyre bashkive, si edhe, le themi, jo persona përgjegjës që mund të kryen detyrën e koordinatorit, por janë persona që krahas kësaj detyre, pra koordinatorit për pjesën e konsultimit publik, kryen edhe detyrat të tjera në të njëjtën kohë, pra mbajnë disa funksione. Është e kundërta, është koordinator për drejtën e informimit, i cili duhet të bëj edhe koordinatorin për konsultimin publik, edhe marrëdhënjet për shembull një bashki bën 3, pra një person, në një bashki, ku ne kemi bërë monitorimi e raportit, raportet gjenden të gjitha në website-in ton popnetwork.al, kështu që jeni të lirë, janë publik, një person mban 3 pozicione. Kjo për 1.000 arsye, munges financash, munges human resources, munges kapacitetesh, kjo është për të parë. Por, si pas ligjit, kjo sjell vështirësi, le themi, për për diskutimin e çdo nisme që ndërmeret, pra fakti që nuk ka një person të dedikuar, tani, nëse si pas ligjit, duhet të njoftosh 20 ditë pune për para, që jeni duke një x bashki, do organizoj këtë dëgjes publike, për konsultimin publik, për një x vendimari që do meret, ke bashki të cilat këto njoftime nxjerrin një ditë përpara. Një ditë përpara dhe ju keni sjell në fakt vëmendje edhe në raport, keni sjell rastin e Vlorës apo jo? Është marr Vlora, për shembull. Një prej konsultimeve publike të prillit, më duket ka qenë ajo ose nuk e mbaj mend tani saktësisht, që njoftimi del në 16, ndërkohë që takimi për konsultimin publik bëhet dash 17. Ndërkohë që ke përsëri bashki të tjera që nëse ftohen për konsultim publik, grupi interesi që u kërkohet mendim, nuk mund të lësh vetëm 3 ditë kohë për të çuar një feedback nga pjesëmarrësit në aktivitet. Kemi anën tjetër pastaj, se sa efektive janë dëgjesat e konsultimit publik në
rang të pushtetit vendor, duke mosu theluar vetëm të këto 10 bashki ku jemi, po le të kalojmë në të gjithë rangun e Shqipërisë. Pra në gjithë territorin, po, tona, po. Jemi në 16 ditët të aktivizmit kundër dhunës me bazë shqinore. Nuk e di dhe nuk kam informacion, sepse mungon, se sa dëgjesa ka bërë një X bashki, pa rëndësi ka emri, e thash, le të shtrihemi në të gjithë Shqipërinë, sa i përket shërbimeve sociale për të mbijetuarat e dhunës në familje, për shembull. Sa takime të sakta me të mbijetuarat e dhunës janë bërë në bashki të ndryshme, duke i ftuar në një trueze, duke i pyetur çfarë shërbimesh ju nevojiten. Sepse në fakt, buxhetet që alokohen, pa dashur të dal nga tema, po është vetëm pak fare sa për ditën ku jemi dhe po flasim sot, buxhetet të cilat alokohen për nga pushteti vendor, dhe jo në këto 10 bashki, flas në të gjithë Shqipërinë, nga totali, përqindja është me 0 pik, që do të thotë përqindja që alokohet zërit për shërbimet sociale, apo për të mbijetuarat e dhunës në familje, është shumë e ulët. Dhe kjo të ngre alarmin shumë të madh, se mirë që konsultimet publike nuk po realizohen ashtu siç duhen realizuar. Por kemi njerëz, kemi gra, kemi vajza, kemi edhe burra dhe djemë, po le të qëndrojmë tek gra dhe vajza, sepse janë shumë të rrallë burrat dhe djemë që mund të kenë pasur dhunë në familje. Po. Kemi gra dhe vajza të cilat dhunohen nga partnerët dhe nuk e kanë shërbimet e nevojshme sepse mungojnë buxheti sipas zërave në pushtetin vendor, duke i lënë një barr të madhe organizatave të shoqërisë civile për të mbështetur dhe për të ofruar shërbime. Ju përmendët që krahas këtyre vështirësive të paktën që janë evidentuar nga raporti, është edhe fakti që edhe kur realizohen këto dëgjesa, le të themi publike, ndodh apo nuk ndodh që të merren në konsiderat propozimet që bëhen dhe që vinë nga grupet e interesit. Pra, duket si një proces që duhet bërë vetëm për të check the box. Po, një proces që duhet bërë, po, por pa marrë gjithë seriozitetin dhe pa u dedikuar, le të themi, me gjithë seriozitetin që i nevojitet një dëgjese publike për të marrë këndvështrime, opinione, qasje, por edhe propozime, rekomandime të caktuara. Po flitet shumë në këtë periudhë, gjatë gjithë vitit në fakt, presupozohet, është fjale gabuar. Duam të bëhemi pjesë e US, jemi në negociata dhe kjo është një lajmë shumë i mirë, hapa të mirë në tjerë më ratë. Ajo që farë përdygjohet gjatë gjithë kësaj periudhë, sidomos muajt e fundit, është sa transparente dhe logaridhënëse janë institucionet në Republikën e Shqipërisë kundrejt qytetarëve dhe aktorëve të interesit. Vetëm gjatë muajt nëntor, nuk e di në sa takime kemi shkuar pranë kuvendit Shqipërisë, ku diskutohet programi transparencë dhe sa transparencë është parlamenti. Po. Sa mirë do ishte sikur edhe pushteti vendor, duke mos u marrë fare me rezultate se sa transparent është parlamenti, se nuk jemi sot për këtë, por do ishte shumë mirë që edhe pushteti vendor vetë bashkitë të organizojnë takime, duke qenë se atyre ju mungojnë raportet vjetore mbi konsultimet publike apo mbi programin e transparencës për se cilin vit që ne lëm pas. Dhe duke ju munguar këto raporte, ndjes, kemi dhe bijem në ndesh të asaj çfarë thon. Ne kemi program transparencë, thon në përgjithësi të gjitha bashkit, por në fakt kur shkarkohen ose kur futemi në website-et të tyre, janë programe transparencë të cilat kanë së paku 8 vjet, 5 vjet, mos ta çojmë 8 vjet, pa u abdetuar, pa u rishikuar njërë, ndërkohë që si pas ligjit nga komisioneri për të drejtën e informimit, si vjetë ju ka shkuar një njoftim të gjitha bashkive që duhet të rishikoni programin e transparencës. Pra, duke mos i pas këto si pas ligjit, edhe ato që farun si shëqërit civile, apo një qytetar, apo komshiu im, apo virë im që shtun për të lanë. Shkon në një takim dhe e thot dhe nuk i meret parasysh, pse? Sepse ato mbahen si protokolle, mbahen kështu të shkruara, por nëse i kërkojmë diku, nuk është se i gjenë. Nuk gjenden. Po, ndërkohë, kjo është një proces, ju përmendët që është një proces i rëndësishëm, por shoqërohet me një mori problematikash.
mori problematikash që pa diskutim origjinën e kanë dhe burimin e kanë nga njësitë e qeverisjes vendore. Por nëse do të shkojmë pak më tutje, sepse e gjithë kjo edhe mekanizmi, pra mënyra se si funksionojnë, është e bazuar në një ligj. Pra, kur ne themi që nuk funksionon, nuk funksionon sepse ka një kuadër ligjor në cilin këto bashki duhet të mbështeten për ta vënë në zbatim. Dhe ajo që ndodh është që në momentin që nuk plotësojnë, le të themi, këtë kuadër ligjor, ndodh që të haseni, pra gjatë momentit të vlerësimit, të ballafaqoheni me këto problematika të cilat këto bashki shfaqin, sa i takon transparencës dhe llogaridhënies. Në aspektin ligjor, pra, sepse ne folëm me atë çfarë bëjnë bashkitë. Në aspektin ligjor, ka mangësi, pra ka boshllëqe që duhet të zgjidhen, të rishikohen, të ndryshohen, të korrigjohen, pse jo? Ne kemi një ligj sa i përket konsultimit të publik, i cili në fakt ka ardhur momenti për të ripar, edhe në bazë të studimit ton krahasimor të cilën ne paraqitëm në konferencë para pak ditësh këtu në Tiranë me përfaqësues të gjitha bashkive të cilët janë në monitorimin e rrjetit POP, u ngrit nevoja dhe u theksua nevoja që duhet të ulemi, tani më ka ardhur momenti që ekspertë të pushtetit vendor, organizatat shoqërisë civile, Ministria e Pushtetit Vendor, Komisioneri për të drejtën e informimit dhe kështu me radhë, që mos rrim të listojmë të gjithë, duhet të ulim dhe të shikojmë ku ky ligj po çalon, sepse ne kemi ligjin dhe kemi pushtet vendor i cili nuk po e implementon siç duhet, nuk po i kryen detyrimet sipas ligjit. Sipas ligjit. Atëherë, sepse ka edhe disa gjëra nenet të përgjithshme në ligj. Për shembull, nëse flasim për palet e interesit, nuk është se jepet shumë specifikim kush janë palet e interesit dhe kështu me radhë. Pra, ka 2-3 nene të brendshme të këtij ligji, të cilat e kanë shumë të nevojshme të rishikohen dhe ne këtë ngritëm sepse fatmirësisht në takimin që kishim javës që shkoi në Tiranë, kishim përfaqësues të Kuvendit të Shqipërisë në takim që do advokojmë së bashku sa i përket iniciativës që ne do marrim për rishikimin e këtij ligji, kishim përfaqësues të pushtetit, të Ministrisë të Pushtetit Vendor, të cilët morën përgjegjësi, nuk mund ta them, po morën angazhimin që së bashku të ulemi, të shikojmë bashkitë një nga një dhe pse jo ky model që ne kemi bërë në 10 të zgjerohet në të 60. Pra, sepse e rëndësishme në funditës është që edhe bashkitë të reflektojnë përpara kësaj situate. Duke pasur parasysh të gjitha ato çfarë ju keni evidentuar, le të themi në këto 10 bashki, edhe ku përfshihen edhe bashkitë mëdha, unë përmenda që nisi, që është Tirana, Durrësi, Shkodra, Vlora, po ashtu, Elbasani, ku do të cilësonit situatën më të rënduar në këtë aspekt, pra sa i takon detyrimit që kanë, për transparencë dhe llogaridhënie. Nëse flasim... Apo kanë element të ndryshëm që të dojnë? Kanë, të doja të thosha, kanë element të ndryshëm... Por në një vlerësim nga me juaj. Dëgjo, nëse ne flasim për informacionin e marrë në mënyrë zyrtare, po. Website-in, plotësimin e regjistrit elektronik, raportet e tjere tjere, Tirana është shumë mirë. Në letra, i mungon Tiranës një raport vjetor, për shumë të raport në 2023-in e nuk e kemi, mbi programin e transparencës, pra të vendimeve tjere tjere. Nëse flasim për njoftime publike në mediat sociale tjere tjere, kemi vënëre si pas monitorimet tona që Vlora është gjatë gjithë kohës që i nxjerr. Bashkia Vlorës apo edhe vetë kryetari bashkisë, po marë vetëm bashkitë e mdhaja, po, që më thapë. Po, po, po. Sepse edhe bashkitë e vogla i nxjerrin. Dha u ideje për shembull, deri vonë, deri në momentin që ne kontonim raportin. E di pse unë i veçova bashkitë mëdha, sepse supozohet që kanë më shumë kapacitete, kanë më shumë burime njerëzore. Është e vërtetë. Që mund t'i vendosin dispozicion, dhe janë bashki që kanë më shumë fonde. Bashkia e Vaudejës, për shembull, deri në momentin që ne kemi finalizuar raportin dhe kemi bërë round table, kemi bërë një tavolinë diskutimi në të 10 bashkitë, pra 10 tavolina diskutimi, nuk e kishte një koordinator për konsultimin publik. Sot që po flasim bashkë, ku erdhëm në Tiranë javës që shkoi, e kishin vendosur. Pra kemi edhe histori të mira, që e shikojnë dhe shikojnë mundësinë se ku mund të reagojnë diçka dhe ku mund të reagojnë diçka. Nuk mund të rrim më me justifikimin që nuk kemi buxhet.
s'kemi burime njerëzore, sepse janë fjalit, janë bërë, shu dhe me thënë, demodeta, janë bërë klishe, është e një të jafali edhe nëse flasin për shërbime sociale, për psikolog, për këtë, për atë, s'kemi bugjete, s'kemi, duhet gjetur mundësia që të ketë bugjete, që të respektohet ligjë, se nuk po kërkohet asë një gjë më shumë, respektimi një ligjë është në fuqi prej shumë viteve. Dhe kjo është edhe ajo çfarë ne përpiqemi të bëjmë si rjet pop, nuk është ideja për të shpallur luftë bashkive, ajo çfarë ne bëjmë është që të bashkëpunojmë me pushtetin vendor ku jemi, që qytetarët të angazhohen sa më shumë në vendimarrje, që bashkitë të jenë sa më transparente, që qytetarët, unë si qytetare e Tiranës, të jemë në dieni të çdo vendimi që merret në këtë vend, në këtë qytet. Sepse janë vendime që impaktojnë secilin prej nesh. Sepse unë jam një taksa paguese e këtij qyteti, siç janë edhe të tjerët në bashkitë e tjera. Patjetër. E qartë, zonja Uta, unë ju falenderoj atë, kënaqësi që ishit me ne. Dhe shpresojmë që në vimësi të kemi raporte edhe më pozitive sa i takon mënyrës se si funksionojnë njësitë e qeverisjes vendore. Ka pas ndryshime nëse e krahasojmë para dy vitesh, sepse kjo është i dyti që po bëjmë. Ne jemi në rrugë të mira, por përsëri shumë punë. Ka ende shumë punë për të bërë. Faleminderit edhe një herë tjetër. Faleminderit ju. Ndërkohë do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë për të diskutuar mbi buxhetin për vitin e ardhshëm, por jo vetëm, duke cekur edhe çështjet tjera që kanë të bëjnë me antarësimin e Shqipërisë në SEPA, domosdoshmërinë, pse jo për të pasur një paketë fiskale, megjithëse qeveria ka vendosur që në 2025 të mos ketë një paketë fiskale. Ne e themi këtë duke marrë në konsiderat propozimet që janë bërë nga biznesi, si edhe ndërhyrjen e qeverisë sa i takon skemës së pensioneve dhe instrumentit të zgjedhur në këtë drejtim, pra për të ndikuar tek masa e pensionit përmes akordimit të dy bonuseve në harkun e një viti. Pak publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë.